Zotë Mehmeti, faleminderit që jeni në studion tonë. Faleminderit që jeni në studion. Shkurtimisht ju lutem, ku përqëndruan takimet këtë javë dhe si u ndikuan ato nga situata globale krijuar nga agresioni i Ukrainës? Është një mundësi e mirë këto takime që takohen me personalitete të rëndësishme të këtyre institucioneve, të cilat kanë dhënë kontribut të rëndësishëm në zhvillimin institucional të Kosovës. Bashkë biseduam lidhur me zhvillimet ekonomike në vend, me menaxhimin e ekonomisë gjatë kësaj periudhe së pandemisë, e që më pastaj edhe lidhur me sfidat e cilat do të na dalin përpara si rezultat i agresionit të Rusisë në Ukrainë. Ne si sektor financiar, si bankë qendrore, kemi arritur që kemi një menaxhim të mirë të sektorit financiar në vend dhe sektori financiar vazhdon të jetë likuid, mirë kapitalizuar. Sektori bankar si komponent kryesor në kuadër të sistemit financiar vazhdon të ketë tregues të lartë të qëndrueshmërisë. Në këtë rast do kisha përmend vetëm kredit jo performues ose si një kredit të këqija që shënojnë 2.3% dhe janë mirë të provizionuara. Kemi rritje të kreditimit në baza vjetore 15.5%, kemi rritje të depozitave që dikon rrëth, realisht kemi 12.4% rritje të asetë, po ashtu kemi 11.5%. Bankat vazhdojnë të jetë mirë kapitalizume, të jenë likuid, një raporti mjaftueshmërisë e kapitalit shënon 15.7% që është larë në bi minimumin e kërkuar regulativ, ndërka që raporti likuiditeti shënon 37.5% e që është larë bi minimumin e kërkuar regulativ, dhe kjo të regon realisht shprejet edhe në raportet të cilat i publikon edhe Fundi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Botërore dhe Departamenti Amerikan i Shtetit, po edhe raporti i fundit i progresit, ku e konsiderojnë sektorin financiar si histori suksesit, e që të nëmi pastaj po në anët ekonomia në Kosovë. Viti 2021 solli një rekuperim të suksesshëm të ekonomisë në vend, ku ekonomia shënoi një rritje vjetore prej 10.5%, kryesisht e mbështetur nga rritja e konsumit, ku patëm rritje të konsumit edhe privat, edhe publik, po ashtu edhe rritja e investimeve që shënoi 10.8%. Po, zote guvernator, desha, më fali që më ndërpres, desha të ndalemi të këto tregues, si po preken ato nga kriza tanishme, kriza aktuale, dhe cilat janë vështirësit që po has Kosova sektori financiar në këtë drejtim? Ne, me qenë se po përmend sektori financiar në qysh ditët e para, gjatë pandemisë, kemi qenë shumë proaktiv dhe kemi marrë masat të cilat kanë qenë, jenë të regu shumë adekuate, efektive në rutin e likuiditetit si për biznesit, ashtu për ekonomi familjare dhe për sektorin bankar. Dhe kjo ka bërë që nëse kemi sot një sektor financiar shumë stabil. Gjajshëm kemi vëprua edhe në ditën e parë, kur ka ndodhë agresioni rus në Ukrajinë, e kemi bo ekipin këshilli mus që e monitorojmë sistemi financiar në baza ditore dhe kemi bo gjitha planet, programet, se cilat do tjenë sfidat e cilat mund të balafaqohemi në fushën e sektorit financiar, po edhe në ekonominë në tënësi. Aja që ka sot ekonomia Kosovës balafaqohet, si kurse në nivel krejt global, është inflacioni lartë, që ka rritë në dy mujtë e partë, vitit 2022 7.1%, ndërka që në mars 2022 është si rezultat, është rrëth 10%, po kjo është si rezultat ose fakt që presionet inflacioniste ne kemi pas edhe në vjeshtën e vitit kalum, si në Kosovë ashtu edhe në shumë vendet të tjera të botës, dhe kjo ka arë si rezultat i rritjes e çmimeve për të prodhimeve dhe shërbimeve të cilat jenë ndërlidhë me sektorin e energjisë, se patëm një rritje të çmimeve të energjisë në nivel global, si rezultat i rritjes e kërkesave agregate dhe heqjes e masave të cilat u ndërmarrën për të parandaluar. Çfarë masash konkrete po merren për këtë, për rritjen e çmimeve, se në fakt për qytetarët kjo ka rëndësi, domethënë. Po, vetëm dashur të ndalem pak edhe të kjo rastit të Ukrainës, se tash për tek saj, rritjes e çmimeve të energjisë, agresioni rus në Ukrainë shkaktoi edhe rritjen e çmimeve të naftës, kur kim parasysh se nafta është një komponent kryesore për prodhim dhe transport dhe shërbimet e tjera, dhe kjo reflektoi që të kemi një rritje të tillë të inflacionit. Ju e përmend çështjen e deficitit. Kosova ka rritë që të ketë një rritje të remitencave dikon 71%, që kanë rritë në vlerë 1.15 miliard euro remitencë gjatë vitit 2021.
Pastaj shpenzimet jo rezidentëve ka shkuar në 1.5 miliard, me një rritje 136%. Kjo ka bërë që të rriten me pastaj edhe kërkesat e brendshme, e që janë rritë edhe vlera importe, që është rritë 41%, importet dhe eksportet kanë shkuar në 70%, mi po prapë se prapë kemi një rritje. Zotë Mehmeti, më fali, këto shifrat janë, kuptohet që kriza ka influencuar mjaft, por unë do doja dija se çfarë masash merë qeveria, merë banka, që të zbusi efektin e këtyre problemeve që po vuan në shkallë globale, dhe me thënë qëfar janë masat që merë një ube. Pikrisht këtë deshat të dalë. Për arsyes, kërë përmenda i portin, deshat thëmë që inflacion është kryesisht importuar, dhe me thonë në Kosovë. Për këtë arsye, mundësit që i ka banka qëndrore, se për arsye si vedinit banka qëndrore e Kosovës, nuk ka politikë monetarë të zhvilluar. Një mënyrë të njashme përdorë në erën si valutë zërtare. Për ilustrim, në i përmenë, po do i përmenë disa prej faktorëve ose instrumente që banka qëndrore ka në dispozicion dhe mund të i merë në rrasë paraqitet nevoja, edhepse basë analizave që i kemi bërë, ne impakti është shumë i vogël me pengu e inflacionin, është rritja rezerve së detyrueshme, të cilën ne mund të bëjmë, mi po nëse ne e rritëm rezerve në detyrueshme, i tërhiqëm parat njësit monetare nga tregu, i shtim brenda dhe kjo do ndikonte në pengesat ose në rritjen ekonomike në vend. Dhe për këtë arsye, aktualisht nuk kemi, saj për këtë qeverisë ju keni pa që ka pas pakoja, si që është pakoja rinqalës ekonomike, kështu me rente, cilat është fundi edhe disa masat të tjera të cilat jenë tuk e suportua gjithë të punësuarit dhe ekonomi tjera familjare që kanë nevojë. Po, Zotë Mehmeti, një prej vrejtjeve të përsëritura shpesh nga fondi monetar ndërkombëtar është trysnia që po ushtrohet nga skemat sociale me buxhetin e Kosovës. Si po përballeni me këtë situatë? Realisht qëndrimi jon si Bankë Qendrore edhe në herën e kaluame edhe tani gjithmonë ka qenë se Banka Qendrore mbikëqyr edhe fondin pensionar, fondet pensionale të Kosovës. Fondet pensionale të Kosovës kanë performuar jashtëzakonisht mirë. Kanë rritje të investimit, domethënë baza vjetore. Në këtë vete patën një vështërsi, një humbje rrëth 9 milion euro, po që kanë rikuperua tani, thuje se në tonësi dhe trendet janë shumë pozitive, dhe gjithmonë qëndrimi jonë si Bankë Qendrore ka qenë që mos të përdorat si model tërheqja e mjetëve ose fondeve investive, se kjo dojtë të kushtoj me pastaj atyre të cilat kanë, kur kanë nevojë masë shumëti, pra ndrejnë qëndrimi jonë në këtë kontestë, në këtë drejtim ka qenë gjithmonë që të ruhen kursimet pensionale, të investohen, të jenë të sigurta dhe të rritet vlera atyre. Edhe njerë po thëmë, bashkë momentin kur ju duhet mësë shumë, të kur ka nevoj mësë shumë, të do t'ju gjinën. Dhe kjo është arsye pse ne jemi shumë të interesun që të kemi një menaxhim sa më efektiv dhe të rritet vlera e fondeve investive që me pastaj do t'ju nevojitin dhe do t'ju kemë kur do që është mësë nevojshme. Zoti Guvernator, ju faleminderit për intervistën. Faleminderit shumë, ishte knaqësi.